A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahil-lahi wahdahu was-salatu was-salamu ala man la nabiya ba'dahu. Falandrojmë dhëremat të takojnë vetëm Allahu Azza wa Jall, krijuesi dhe funizuesi i gjithësisë. Atë falenderojmë për të dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Ndërsa salavat dhe selamati adhurojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po çadimshir Allahu Azza wa Jall qof mbi të mbi familjen e tij, mi shokët e ti, sinqer besnik dhe me gjithë ata që pasojnë në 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 e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Në dersën e mbrëmshëm filluam me dersën e parë, pra atë që e kemi titulluar si ta ndryshosh vetveten. Sigurisë se secili prej neve e synojmë xhenetin e Allahut Azza wa Jell dhe se kjo rrugë do në mundi dhe pun Mirë po, përderi sa Allah o Zogjel, po në mundëson që të jemi shëndosh dhe mirë dhe të jetojmë në këtë jetë, ka një herë njeriu apo jeta e përcjell njeriu me sprova. Ndonjëherë është më i fortë në iman dhe ndonjëherë është më i dobët. Dhe sigurisht secili prej neve që jemi gjallë Allahu Azza wa Jell, që na ka mësuar prezent, kemi mundësi që këtë dobësi që kemi ta ndryshojmë atë dhe mos të mbesim siç kemi qenë më parë. Njeri u besimtari i musliman gjithnjë e synon gjën më të lartë pra nuk kënaqet me veten e tij, por çdo ditë ai synon që ta përmirëson dhe ta ndryshon veten e tij. Kemi cekur rregulla që i kanë cek dietarët në lidhje me këtë temë, kemi thënë se dietarët kanë vendosur disa rregulla përmes të cilave besimtari musliman vetin e ndryshon veten e tij apo e ndryshon edhe imanin e tij dhe ibadetin që e bën karshi Allahut Azza wa Jell. Kemë mbetur te rregulli i 5, të cilin e kemi tituluar me një herë shmëria Se prej neva o lezër Kur në dëgjon Ndë një hadith e pegamerit a.s. Ose ndë një ajet kuranor Duhet që të mundohet me një herë të afus në praktik Pa pasur fara hamendje Pa undalur dhe menduar se a thua val kjo hadith dhe kja ajet Që po e hoxha apo që po e lezëj une është në përputhje me jetën teme Me biznisin tem Me martesën teme dhe kështu moral Pra na duhet ta shikojm çka thot Allah dhe do urguari ti dhe ta fusim më njëherë në praktik në mënyrë që ta ndryshojmë veten tonë pavarësisht se kjo futje e kti argumenti e kti rregulli analohat neve në biznes apo nuk na alohat neve në jetën tonë. Pra kur vjen rregulli kuranor dhe profetik, duhet më njëherë pa u ndalur, pa u hamendur fare, me fut në praktik. Pra Dua që me kalu prej haramit në halal Me kalu prej dopsit se imanit në forsimin e imanit edhe kështu moral Pa u li pa e ilustroj këtë pikë që e cekëm pa me njëherë shmëria në ndryshim Pra kur vjen argumenti regulli me njëherë me fut në praktikë me ndryshu Pa e cekë i dy raste Raste i parë është të vlezër në kona pe gameli sër Allahu a.s. Kur Allahu a.s. e shpalli pe dhe obligoj që Me i thirë njerëzit në adhurim drejt Allahu a.s. Nuk ka dëshim se i dërguar e Allah në të fillim e ka pas shumë vështirë, mirë po, sigurit se për të marë epitetin e sidik i sinqerti e bubekëri, nuk është let me marë këtë epitet. Për a bubekëri, rrëdi Allah anë, kur të gjithë njerëzit bënin hajgare, me atët se qka po thretë pejga mele, ali salatu o salam, dikusha etiketon të me etiketet të ndryshme, në gënjështarë, si ribazë, parandron fenet, parve tanë, edhe kështu maralë, mirë po prapë se prapë pejga me esram vendosi që këta mane që jadha Allah o Zogjel me qënë vend. Edhe Abu Bekir i radi Allah uan njerëzit shku, shkuan të kaj, nga se dinin se është i sinqert edhe dinin që i njehtë gjerat shumë mirë, edhe i thanë se a i shok jotë që ti po pretendon se është burri mirë, ka arë me një fejtë të reje edhe kështu më rallë. Mirë po Abu Bekir i radi Allah uan i tha, po thot a i kështu, po kështu është të vërteta edhe s'ka dyshimi. Dhe shumë për njerëzve kur fillojnë me falë namazin, ose kur fillojnë me praktiku sunetin, fillojnë pastaj fjalët e njerëzve me dal nga goja, besa edhe nga vet muslimanët, edhe njeriu nëse ka imanin e dobët, hutohet nga një herë. a thua vallë, kret njerëzit po flasin për mua, a është kjo rrugë e vërtetë ka probleme? A thua vallë, pse po rriunë me këto, edhe kështu më radh. Mirë po, Ti si besimtar musliman nuk ke mundësi që të ndalosh askën çka më folë edhe kështu më edhe çka më vepru. Mirë, po ty takon me kap të vërtetën edhe me es pasaj mos më ma ulohat, mos më ma ulohat fare. Dhe për këtë arsye Abu Bekri e mori es Siddik, pra i drejti, i sinqerti, vetëm se i tha a ka thon pejgamberin, a më nuk kryp puna. Kështu ka qenë pra jeta e selef usali apo jeta e sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur pejgamberi Allahu ka thonë diçka ata më një herë kanë pranuar edhe kanë futur në praktik sot në jetën tonë të përditshme shumë për njerëzve Si të mos ne u gjelarët do më thonën kemi përvojnë me njerëzit Kur dhime unë konsultu për hapin e një biznisi Apo vetë se ka hapë biznisin edhe gjera tjera në jetën e përdishme Apo është martuar Kur vjen me imsu regullet vjen me kërku regullin Mas e ka qelë biznisin, mas e është martu Edhe kur vjen me, me sharu meselen me, me hoxën A e vetë se është kryo e meselen Pra duhet që me i kërku së qërimit para se me marrë veprimin. Pra me o interesu se qka për po thotë Allah dhe për nga mi e sëram për këtë punë, për këtë vepër tonde. Jo me vepru pas taj me arë me edhe me qaj dertin të kogja apo të njeri u adekuat i cili din këto qështje. Rasti dytë është rasti i magjistarve në kohën e Musahit a.s. Farauni ka pas pështet edhe e ka cilësu vetën si Zotë Allah i në ruajt, dhe ka pas në des, dipon, në dëpunimin e tij shumë njerëz, shumë siribaz. Mirë po, kur u bafaqu ba me Musa ibn Ali selam, edhe këtu po duam të nxjerrim një mësim. Allahu azza wa jall kur e dërgoi Musa ibn Ali selam me bë dialog me faraonin, me njeriu që po thotë që Zot po i bën shirk Allahu azza wa rivalitet. Atëra Allahu azza wa i tha faraonit, ai tha Musa ibn Ali selam faqula lahu qawlan layyina. Laallahu jetë edhe kjerë vë vjekëshe. I thotë, Allah vëzë gjelë, Al-Salam Thotë edhe Harunit, falë një fjallë mira firaunit. Kuna mi falë fjallë të mira, vëzni? Mi falë fjallë mira, njeri u që po i thotë vetë i zotë, Allah unë arrujtë. Që po të shka me i falë fjallë mira, e që mbetet neve që me jarësëtu vëzërë tonë, familja tonë, tona që cilët nuk e dinë realitetin, pra falën fjallë që ndoshta nuk i thojnë prej dashurisë, pra prej gjelit i Pra, Allah po kërkon që me fol fjallë të mira me thirë firaunin, fej la allahu jet edhe kërë, au e akshe, ka mund prej fjallëve të mira. Këshilove që ju, ju a jebë firaunit, ka mund si jet edhe kërë, ndalët a thu vol, kjo, kjo ka vërtet që po thonë firauni, që po thotë Mosaj dhe Haruni, thot, au e jakshe, thot, ka mund edhe që me u friksu pastaj, edhe me pranu hakun edhe kështu më rrath. Pra, kështu duhet që ne me qenë të më shëshëm, daj njerëzve që nuk janë musliman, por që kanë betet edhe atyra që janë musliman, por që nuk e dinë realitetin edhe kështu më rol. Shukoni rasti i magjistarve. Firauni i hudhi, do më thonën për mesirë i bazëve, bëri shumë gjërprin. Edhe njerëzit po hutuan. Mirë po, Musala i selam që e patë shkopin e ti, Allah o ardhroj që me hudhë shkopin. Edhe shkopin i Musa alayhis salam as bërë gjatë, dhe të gjithë që ishin prezant gjarmënit e Sirit bazve i gëllëziti. Si rëbazë dhe lezër kër e ponë këtë, e ponë që na e dim që ka sihri, e dim që ka është imaginata, mirë për kjo që bëri Musaj a.s. kjo nuk ka mundësi më konë sihrë, kjo është vetëm mrekulli edhe muqjize për e Allahot e Zogjel. Kër e ponë këto populli i firaunit, ponë në magjistarët, pra fillun dhe të gjithë rranë në seshde dhe rranë shahadet. Pse o lazni, pa shkak se e po, pa në realitetin. Pastaj nuk patën hapësirë, nuk i lanë vete hapësirë me thonë, Firauni është prezent, mos i binin se është e Zotit. Firauni është këtu nga qëtë pipune, Firauni është këtu nga denon, nga dënon të gjitha o vlazni, këto të gjitha gjera i kanë pasur parasysh. Mirë po asë një sekundë nuk ju ndalë edhe me u mendu se që ka pason rënjë atyre në seshde. Firauni i mbytë, Firauni qëtë pipune, Firauni, Firauni të në zedet javonë. Mirë po kur zhja kërë e puna e pa po, një manin, i thonë se është dhe Allahu të zëvgjel edhe pranun islamin. Në përmërësi se, qka pason pastaj taj nga firaunin. Qka thonë ata? qalu amen në bi rabbi l'alamin, rabbi Musa wa Harun, të gjithë magjësorët o vlazni, të gjithë. Thonë, kalu amen në bi rabbi l'alamin, ne besojmë, zotin e të gjithë botrave, rabbi Musa wa Harun, zotin e Musajit edhe Harunit a.s. Pra të gjithë, pa kur një farë dushimi, pra rënë seshde edhe pranun islamin fenë Allahu të zëvëgjel. Pra kështu dhe prua e magjistarët, si shqin musliman, që kanë betit për neve që me ju dërzu, me ju dërzu plëtsisht argumenteve dhe porosive të Allahu të zëvëgjel edhe të, të tërguarit të Allahu sallallahu alaihi alimu sëllem. Pika e gjash më dituria, rreth, shëriatit edhe dinit të Allahu të zëvëgjel. Nuk ka dëshim se ty që e sinon, ndëshimet e vetë vetës, kapjen e kësaj rrugët e vërtetë, duhesh pa qëtë që me kalimin e kohës me u pajis me diturri. Nga nëse nëse jetë qaj që ke qenë me harët, ignorant, kanë shi argumentën vëtë Allah të azogjel, ti formalisht jë ndryshu, kanë fillu ndryshimet në pami në tënde, mirë po në zemën në tënde nuk ka o ndryshime. Pse? Ty çaj që ke pas, ke ke qen çaj i vjetri, mirë po vetëm formalisht ke ndryshuar. Pra duhet më u ndryshuam mbrana edhe jashtë. Për shkak se nëse ti nuk pajisësh me detyri, atëre vetëm je formal dhe nuk ke bereqet në imanin apo në adhurimin që ti ia bën Allahut Azza wa Jall. Patjetër besimtari musliman duhet që me njof zotin e ti, me njof fenë e zotit të tij, me ditë se çysha adhuron Allahu Azza wa Jall, cili ka shpëtuar njerëzit e tyre, nga mëkatet e adhurimit të mëkatet e tyre, nga e tyre, nga mëkatet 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 e se Allahu azza wa jalla apo nuk ka asgjë tjetër përpas Allahut subhanahu wa taala. Besimtari musliman pa tjetër duhet më pajis me dituri nga se ne nga një herë jemi me vëllazër, dikush është më i ditur, dikush është më pak i ditur, edhe kështu më radh. Kur je në mesin e vëllazërve, ndoshta a ke më lehtë me qenën ignorant, nga se vëllazërit nëse të shohin keq, ta tërhiqin vrejtjen, ta dojnë të mirën. Nëse të shohin mirë, përgëzojnë, edhe kështu është Por nga një herë jeta u vllazni, e sjell që me ndryshu vendin ku jeton ti, me dal me një shoqëri tjetër, edhe kështu është Pra, nga një herë bën me çef, nga një herë don me zor, nga se kështu është jeta edhe kështu është Pra, nuk jeni në stop në një të njëjtin ambient, ka mundsi me qenë pastaj apo me të ardhur sprov që me jetu në një vend tjetër ku nuk ka musliman. Pastaj si ke mund gjinti? Pra duhet që të jesh i përgatitur me detyrë fetare që kudo që të shkosh të adhurosh Allahun Azza wa Jell metodën dhe mënyrën më të mirë ashtu siç ka kurgu Allahu subhanahu wa taala. Pika tjetër e radhës e ndryshimit vetvetes është Kapja fort për Kur'anin dhe Sunetin. Na e kemi ndëgju këtë fjalë ka për, Kur'an dhe Sunet. Mirë po sa jemi praktikues të kësaj. Pra mu ka për fuqishëm për argumentet Allahut edhe për praktikimin e Sunetit pejgamberit. Çdo gjë që flasim, Çdo gjë që i veprojmë, pra me bëhet përmes asaj që ne ka mësua Allahu dhe dërguar fësali, Desert, i Tij. Selef salih Para të anë të ndeshër o lezër, njëri për e tyre ka thënë me qatë shumë e ka praktiku së njëtën nëse që ka thënën nuk kom qef as kokën me levizë, majtës edhe djathës, do më thonë vetëm nëse ka argument nga Kurani dhe Suneti. Pra, kanë qenë të lidhur nga Kurani dhe Suneti, sa që s'kanë pas qeft as kokët e tyre me i leviz majtjas edhe djathas, nëse ato ajo vepër apo ajo levize në kosh në përputhje me Suneti në penga mejlit, sallallahu aleyhu wasallam Ebu e jube, së qëhtiani, ka thënë, pra prej lumëturisë së vërtet, të një dialoshi arab edhe jo arab, është që Allah o azogjel t'ja afroj që diturinë, fejnë e ti të amsojnë nga djetarët e elisunetit edhe e elisunetit dhe gjematit. Pra nuk ka mirësimat madhe që Allah o zogjel me të amunsu me pas një hoq që e din Kur'anin edhe e din sunetin, një hoq që të run nga rënjën e bidatë dhe kështu moral. Kjo është mirësi e madhe. Mirë po shdo kush prej vlezre, prej njerëzve nuk din me jadit kimetin kësaj mirësie shok vëllezërit e tij që i ka i ka me sunet. Hoxhën e ka me Kur'an dhe sunet, edhe kështu më Mirë, po kët mirësi nuk e din njeriu, edhe besimtari përderisa e ka në zotrim. Taman ta hub, vjen puna më ndru vendin, qillon me një xhamat edhe me një hoxh, jo të mirë, atëra thot, ah, sikur ta kthej kohën që isha më parë dhe kështu më radh. Shumë pra njerëzve, pra i dokos shoqëria që e praktikojnë sunetin e ngurt, nga se aty s'ka Allah i në ruaj disa dhe i lejojnë edhe muzikën, ati s'ka gjëra që jënë edhe jo të, u, të urejtë në shëriatin islam, mirë po ati ka së rizitet, ati ka sunet, edhe ka islam, pra kështu jetuat, edhe pëse ndoshta epshi të dëshinon pak më shumë liri, epshi të dëshinon që më udofri edhe më shumë. Për këtë arsye, edhe pegameni sallallahu aleyhu sallem, u a ka mohuar të gjitha atyre që bojnë veprat jo në përputhje me sunetin e pejgamberit alayhis salam. Nuk ka dyshim se çdo vepër, çdo fjalë, çdo adhurim që ti e bën prej kushteve të pranimit të saj, ngritjes së saj tek Allahu azza wa jall është kushti i pra i dytë pas sinqeritetit do të thotë me qenë ajë vepër, me qenë ajë fjalë, me qenë ai adhurim në përputhje me pejgamberin sallallahu alayhi wasallam. Nëse i dërguar e Allahut nuk kanë ka mësuar kështu, atëra e vepër fupët futë, futën në bidat dhe pejgamberi nam ka thënë një hadith të saktë, kullo muhdethatin bid'a, وكل bidatin ضلاله, çdo gjë e shpikur, çdo gjë e re, çdo risi që nuk e kanë vapur pejgamberi nam as sahabët, pra ajo është bidat, kurse çdo bidat, praktikimi i saj çon në humnir, apo në devijim Allahu na ruaj. Pastaj hadithi tjetër që A të transmiton Aisha radiallahu anha që hadithi është i vërtet, men ahdhe dhe fi emrin e hadha ma lejse min hu fa më rëd. Ku shpik diqka, ndë një regull, dispozit, vepër, fjal, rrug, që nuk është më përputhje me ato që ka ka thonë për nga meja së nëmë për me qështjen tonë, pra ajo është automatikisht refuzuar dhe nuk pranohet në shëriatën e Allahu të nëzajgjel. Për këtë arsye, edhe Abdullah i bërë mesudi radiallahu anë thotë, ishim me pejgamenin sallallahu alaihi wasallam thot se filloi me viz me vizatu vija, thot e bera nje vit të gjatë, pastaj thot filloi vija në çoshet e saj thot e mbushi thot atë rrugën e gjatë me vi me rrugica thot wa anna hadha pastaj thot pejgamen sallam wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraq bikum thot Allahu azza jalla po shkruan kët ngjarje thot wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u fat osahabi kjo është rruga ime e drejtë andaj pasona atë mustaqiman osht e qëndrueshme edhe e drejt u la tat tabi'u subul tha se kjo është rruga ime e drejtë fat mos pasoni u la tat tabi'u subul çunë jun shi thot mos si pasoni rrugicat që janë pra tek rruga e drejtë nga se nuk ka rrugic që në të nuk e ka një shëjtan i cili thirë pra në devijem. Fete ferra ka bikum, thët nëse i pasoni rrugicit e jo rrugun e drejtë, pra do të përqani, do të bëheni copa copa edhe nuk do të jeni të bashkuar as njëherë nëse, nus, nëse, nuk e pasoni sunetin e pega mene sallallahu aleyhi wa Pika atet më radhë është, besimtari musliman është, apo duhet me qenë serios në ndryshimin e ti. Pra me qenë stabil, qenë stabil, edhe me qëndru stoik, edhe me ubo serios në atë që po e ndërmer, në, ta, në atë që po do më ndjek. Allahu Azogel ka thonë, hudhu ma të i ne kumbikue, thot, këtë që u avam me serizitet, edhe respektone ligjin Allahu Azogel. Pra, Allahu kërkon vëndushmeri, kërkon seriozitet nga ne që të qëndrojmë stoik në atë që ka në ka Allahu dhe i dërguar e ti, në atë që që ka në mëson Allahu edhe i dërguar e ti. Pasaj thotë Allahu Azogel për mësojnë a.s. Wa këtëb në ala unë fil min kulli shenjën ma wa tafsilën li kulli shenjën fe khudh bi kuwe. dhe i përshkrua mësojnë a.s. plakat që i në vejitën, si këshilim dhe shërim për seselin vend. Thotë meri këto me sërizitetë. Allahu Azza wa Jall po i thot të dëguarit e ti. pra, gjdo të tij. Pra çdo gjë që ta kemi siguru, që ta kemi saru thot merre këto hudhumat e inakum bi quwa. Thot merre këto me seriozitet edhe me drejshmëri në mënyrë që seriozitetit të dërgojnë ty të këtë sukseset. Pasi Allah vazhë gjelë po i thëtë të dërguarit e ti, meri këto këshilla, këto mësime me seriozitet, atër që kam betit me neve që ne jemi të dopt, ne nuk kemi pegamer, ndoshta nuk kemi edhe prej atyre që i ka zjedhë Allah vazhë gjelë, atër e do apra të dopt, neve kjo këshill nga në nevojitet më së shumti se çdo kujt tjetër. Pra kur të dërguaret e tij Allahu po i thot, merr kët këshill, kët nasihat me sulzdet, atëra neve çka na mbetet që mos ta marrin atë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej pejgamberëve që shënjeva të pejgamberëve që ti është që Allahu azza e ka palën amruar që çka pason në të ardhmen. Pra ka palën amruar pejgamberi sallallahu alaihi që do të vinë grupe apo do të ndohat umat edhe kështu më radh Mirë po në kalon një qelës, një sukses, i cili nëse jemi, apo kapëm i pasaj, dhe jemi jemi doon serios, thot abu alejha bin në wajë gjithë, pra kapuni për atë, sunetin tem, edhe sunetin e khulefaj e rashidinve, thot me dëmballë, kapuni për të fort me dëmballë dhe mos e lishoni nga duart e juaja, përndryshe nëse e lishoni nga duart tona tutëm që dhe nga rruga Allahot a zëgjel, dhe vjojmë nga sunetin e bidat, edhe nga ullëzimi në devjim. Pika qëtër është ndryshimi i preokupimeve. Pa qëtër ti nëse dëshonë me ndryshu vetë vetën të ndë është me ndryshu synime tua, me ndryshu projekte tua, me ndryshu qëllime tua. Për shembol, para se me marë këtë rrugë edhe me jetë drejtë saj, drejtë praktikimi sunetit, ke qenë njeri që ki pas projekte apo po qëllime ndryshme, jo të mira, jo të shëndosha, në shariatin islam. Pra, si pas vlerësimin të shariatit islam, tash kur të fillu me kap këtë rrug, duhet që atë që ki pas ma arët me, me i shëndru në qëllime tjera, pa tjetër. Nga se nuk ka mundësi me ufërcu në islam, edhe në sunet, edhe në këtë rrug drejt, nëse ti nuk i ndryshon qëllime tua edhe projekte tua. Pra pa tjetër duhet që me ndryshu qëllimin edhe projektin edhe prokupimin. Maharët qëllimi jote nuk ka qenë për shembol me bo shumë mu kuon zahid njëri. Pra me bëhë shumë dhikër, ma harët se ki pasë qëllim që me bëhë shumë hatme, edhe kështu moral, ato qëllime që nuk i ki pasë në kalumën, pa tjetër nëse do me qeni sukceshëm këtë rukë, duhet që me i fut praktik edhe me, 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 me i përmisu ato. Pika e rëdhet me radhë është ndryshimi i shëqënisë. Shumë vëzër, kur fillojnë dhe futën e islam, aso, ose kur e kuptojnë edhe sunetin, pra shëqënin që ka të kalume, thot valla hoxha s'po mui me lun, sa me ata kënaqshë interesant, sa që jam ata kënaqshë. Kur kush nuk po thot, mos më lënë me ata. Mir po, mos me i shpeshtu takimet tua me ta, mos me i shpeshtu qendrimet tua ja. Nga se nëse rrin me ta, aty s'ka domthon nxitje për praktikim sunetit, nuk ka nxitje për madhrimin e argumenteve të Allahut azza wa xal, nuk ka nxitje për adhurimin e Allahut edhe kështu më Edhe pse ka një herë, ka një herë ndodh që ai i cili ti duket shumë praktikues i sunetit në fizionomi, pra sa herë që rrim me to, kur nuk e nin janë me thonën a ki lezu kuran shumë, që ka po banë, që ki raportet me Allahun. Ndërsa, kur e shukon në do një njeri që nuk është praktikus, i sunetit në jashtë të fjallë, jashtë të fizionomis, pra e shef, a i falë në maznate, banë dhiko shumë, kryon hatme, pra ndodhe kundrëta, ma mirë po kjo është, rralë herë ndodhe, por pra shikoje apo ndroje shoqërinë që ke pas kalumën kaluar patjetër me ndruar me shoqërinë tashme. Shumë për njerëz dhe i thot vetet që unë e praktikoj sunetin, unë jam musliman i mirë, mirë pa kur shikon, pra nuk prezanton derse, nuk rrin me vëllëzër që e praktikojnë sunetin, kur shikon shoqënia e tij shumë e keqe edhe kjo është më rrallë. Dhe kemi frikë që për personin e tillë, i tillë pra nuk ka më zgjat shumë edhe ka më Nga Ngase njeriu është i vetë atill që ndikohet për shoqënisë. Nëse sot jo, nesër po. Për shembull ti smun me ndal harama që i veprojnë ata, nga sa ata nuk do të dëgjojnë. Pastaj hesht, edhe pastaj kur fillon heshtja, fillon pranimi. Ku kur, pran, kur fillon pranimi, ata rreth aty të bën vezëse së shejtanit dhe thu, e pse unë veç unë po dallohem prej këtyre, këta krejt janë në një mendim vetëm unë dalloj për tyre. Pra për mos marr puna që me kalu prej sunetin bidat, prej uzimit që ta ka mundsu Allahu Azza wa Jalla në devijim duhet që me ndru pa tjetër shoshnin. Nga se duhet me hadith besimtarë vlerën e udhëzimeve të Allahut. Nëse Allahu ta ka mësuar që me udhëzim rrugë drejt, atëherë dia vlerën kësaj rrugë dhe ruaje fort. Pra, rri me njerëz, rri me njerëz që ta kujtojnë Allahun edhe të të dëgojnë ti edhe xhenetin e Allahut azza Nga se do të vijë një ditë ku thotë Allahu azza xel al-akhla'u yawma yadhim ba'dhuhum li ba'dhin aduun illa al-muttaqin. Të gjithë shoqëritë të gjithë shokët njerëzit do të jenë ditën e gjykimit kur ta takojnë Allahun Azza wa Jell armish të njëjtë thot përveç atyre që janë të devotshëm. Shejtani i mallkuar Allahzer do ta mbajë një hutbë në ditën e gjykimit në xhehenem. Thot wa qala ash-shaytanu lamma qudhiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq. A kështu më radh mirë po shejtani kur amën fjalimin i thot njerëzve që e kanë pasur shejtani thot fala talumuni walumu anfusakum. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Fa shejtani mallkuar te gjitha atyre qe kan pasu shejtanin, kan ec hapova te shejtanit, thot mos mos mfajsoni sot mue, lu muni, lu mua. Fa la talumuni wa lumu anfusakum. Fat fajson e veten tuaj, nga se ju mani keni pasuar mua. Un nuk kam pas pushtet po mbi ju, edhe kështu më radh. Pra shejtani te bonda vet thirr tan jetën dhe kur vjen puna në ta bon ty e thot fa la thot mos më fajsoni mua, por më fajsoni veten tuaj. O jo me jatë du dhali mu ala jedejhi e kulu, ja lejteni të khathu ma arresuli se bila, ja wej leta lejteni le me të khith fulanën khalila. Gjendja dytë që e përshkun Allah a zogjel është, thot o jo me jatë du dhali mu, dytën e gjykimit, zullum qari, a i që di ka po pa drejt vetës, nuk e ka pasu rrugën Allah a zogjel, thot ja du dhali ala jedej, du di ka duar të ti, thot wa yaqul dhe thot ya ja laytani takhaltu ma ar-rasul sabila ah sikur ta pasoja rrugën e pejgamberit alayhi salam thot ya ja waylata thot o oh, shkatrim jam ya ja waylata laytani lam takhif fulana khalila ah sikur mos ta boja filanin shok ah sikur mos ta shoqëroja filanin shok edhe kështu më radh ka mundsi ndonjë vëlla joti musliman nxit me adhuru Allahun azhajal me dashunetin e pejgamberit sallallahu po i tillë është i varfër pra ti larguhesh nga ai pse ndoshta i thu thunë vetvete ki nuk kosh ngjenjen një, një, një darkë më mëmaçit ki nuk kosh ngjenjen një, një pije më, më pagu edhe kështu më dhe për fat keq ti e vlerëson me dunjallëk këtë çështje dhe nuk e vlerëson me sheriat pra ndoshta larguhesh prej tij dhe shkon tek një njerëz i cili ka pasuri ti jep ndoshta darka dhe dreka çdo dhe ditë por kur një her nuk ta kujtojnë Allahun, kur një her nuk ta bën të dashu në zemrën tënde, pasimin e sunetit për janësënëm. Por a mos të vjen puna me thonë, ja u e i leta, lejteni, le më të khidh khalila, o është ka thrim jem, mjerë për muhe, si kur mos të bëja filanin, shok apo mik temin. Pra mos jam puna që me i rapi shmon, pse jemi bo me filanin shok edhe kështu më radh. Në hadithe vërtet pejgamberi sa më thot, "El mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalil." Tha për nga me sëram, njeri ju është një fenë i shokët e ti, pra andaj shikoje se me kë për shëshruash, me kë për rëj edhe kush është miku jatë nga se nëse sot tham që nuk ndikuash, pastaj në të ardhmen ka mundësi që më ndiku prej ti edhe kështu më radh. Nga se të gjithë jemi të dobët. Nëse nuk lexojmë Kur'an, nëse nuk rrimë njerëz që si na tërheqin vretjen nga haramet, vallahi duke filluar nga unë si hoç, fillon imani më radh. Fillon njeriu pastaj me udhopsu, edhe pastaj Allahu na ruajt edhe mund të devojë. Na ka mbetë edhe prak, pak pika, pika çetra radhës është me i rendit besimtarin musliman prioritetet. Për shembull, E keni pa shumë për njerëzve Nga njerë në fillim nuk din me rujt i klasin Edhe fillojnë dhe i tregojnë hoqës Po edhe shokëve të vetë Pro mbi këm falë pas më gjash më të rekatë në mazë në filë Edhe kështu më rallë Sot jom edhe bila dhe agjuru shumë jom sot e jete Edhe kështu më rallë Mirë po, aje që ka është ma interesant Tek njerëzit është që nuk din me i radhit gjera prioritare Se që ka është ma prioritet Për shembol I tili, apo personi i tili ka mësi natën është falë Deri ora 4 më njës edhe çdo ditë e bën këtë veprim. mirë po, nuk bën sabër dhe flan edhe nuk ka mundësi me fal sabahin. Më mirë është vllaznim me fal dy farze namaz sabahit se sa më fal 1 milion rekate namaz nafile. Pra me ditë me bër prioritet. Çka është prioritare, çka nuk është prioritare. Pra mos më fal shumë sunet e kënaj me ulodh pastaj mos më ardh me fal namazën e sabahut në xhami apo edhe fara të shtëpia mos më fal. Pra me ditë se çila është farz, që na nuk është farz edhe kështu moral. Nga se politika dhe çytet e shejtanit të mallkuar janë këtë mënyrë. Shejtani i mallkuar të provon ty me të më nga gjërat që janë prioritare. Për shembull, nëse ti për shembull ke më shkuar në fakultet apo je regjistruar në fakultet, shejtani i mallkuar të detyron ty në kohën e provimit apo të bën të dashur me lexu literaturë islame. Për shembull, ti je në fakultetin për shembull e matematikës. Edhe ke provimin nesër, shejtani i mallkuar dëshiron të largojë nga ajo që e ki prioritare për momentin. Edhe thot haj se si lexojë një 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 tem për shembull dashuria në dashuria në islam edhe kështu më radh. Pra nuk është gjë të keqe më lezu. Mirë po ti nesër të ke provimin, nesër prioritare ke ato. Pastaj pas asaj pas ti vepron çfarë të duash. Pra me ditë me i radhi gjërat, cila është më parsorë, edhe cila është më dysorë, edhe kështu më radh. Tjetra është kërkimi i ndihmës së Allahut azhajal. Nëse njerëz nuk kemi mundësi vllazni, pa ndihmën e Allahut azza xhel dhe forcën e Allahut azza xhel nuk kemi mundësi më me bëu asgjë. Nga se Nuhi alayhis salam ka thirr për min 950 vjet davet ka bën rrugën e Allahut azza xhel ka thonë wa illam tarhamni wa taghfi wa taghfil li la kunanna min al-khasirin. Thotë tho zot, nëse ti më fal mua, nëse ka plan me rahmetin ton, edhe nuk më fal më katët, thot unë do të jam prej të humbrëve edhe prej të shkatuar, shkatuarve. Kjo është mësim për neve, sepse është e xhallar dhe edhe për juve. Pra, nëse o xhallar, i majmë disa derse edhe të shprojemi. Ska gjemat, ska kështu, ska kështu edhe dojmë me lënë të vetën. Nuk e alisera më vlazni, në që në pasatet ka bota vetë. Edhe nuk u të rëzu, mirë po dhe prapë se prapë nuk i ka dhonë veti i kurajo. Unë e konkuri misionin ndem 950 që vetë, ku me pas shpërblimet e Allahu, po ka thonë wa illam tagfili wa tarhamni la akuna min al-khasirin, fa nesa Allahu as mafalti, edhe as mafqiron do të jam prej të humburve. Allahu azhajal për mëna bu me dije që Na në non stop duhet me e kërku ndihmën e Allahut azza xhel. Edhe me lut aty, Allahu azza xhel e ka bua jetën ky shkuranor në surën Al-Fatiha, që çdo kush prej neve e përsërit namaz, Allahu Alem, sa hanë përsërit me në namaz ose sunete. Edhe farza thot Allahu azza xhel, "Iyyaka ja na'budu na wa iyyaka ja nasta'in." O Zot, ne vetëm ty të adhurojmë, ve vetëm prej te ndihmë dhe falë kërkojmë. Pra, ne i mbështetim me Allahu azza wa jalla dhe e adhurojmë atë patjetër. Çdo vepër që e bën, dihet që suksesi edhe teufiki i Zotit apo teufiki vjen vetëm prej Allahut azza wa jalla. E jonia është që me bëu davetin, me i thirr njerëzin islam, me kry një punë që ka thon Allahu edhe pejgamberi selam. Pastaj çka pason? A kemi sukses, a nuk kemi sukses, na nuk e, ke, ke kemi në dorë to. Na kemi me çu punën që ka thon Allahu dhe pejgamberi selam. Çka vjen prej suksesit, pak shumë, është vetëm prej tofiket edhe prej mëshirës së Allahut Azza wa nga se për të Allahu nuk na kërkon, pra llogari për të është vetëm që Allahu Azza wa Jall kujt don i jep sukses, mirë po edhe kujt don e sprovon edhe nuk i jep sukses. Edhe para fundit të pika është apo edhe domon pika e fundit është durimi sabri që duhet me pa po atë besimtari në këtë rrugë që ndjek. Për më ndryshuo vllazni vetveten. Është është edhe pika e fundit është edhe durimi edhe sabri. Shumë njerëz kanë hyrë këtë fe. Shumë njerëz kanë dashur me ndjek me nhegjen e sigurt të pejgamberit alayhis salatu wassalam dhe kur e sheh që nuk kanë shku 2-3 muaj edhe tillë është dorzu. Pse o vëlla? Nga se epshi është i rond. Me shumë epshin edhe egon tënde është nuk është let, është punë e rond. Mirë po i lumi ai i cili ka sukses. Për shkak se kjo punë don sabër, njerëzit dukush fol, dukush akuzon, dukush shpiv, dukush bon, të gjitha këto vllazni duhet të mos sabër. Pra nëse kanë qenë njerëzit në gjendje, besa edhe prej muslimanëve me bu gabime, në kohën e pejgamberit për shembull për Aisha radhiyallahu anha, spaku me hesht kur kanë kur kanë nuk akuzu Aishën, s'ka mbetet për neve që ne jemi njerëz më dopt. Por apo gruan e pejgamberit sallallahu njerëz kanë bëu kështu, mirë po kanë bëu sabër. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po Aisha radhiyallahu anha, ka pas mundësia që me u hakmer, mirë po kanë bëu sabër. Andaj neve duhet të jemi sabërlë, të durushëm nga kjo rrugë apo te kjo rrugë që ne dëshirojmë ta ecim, edhe të shkojmë pasoj. Allahu azhajal thot për ata persona që qëndrojnë Stoj këtë rrugë thot ul ladhina jahadu fina lanahdiyanhum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. Edhe ata që kanë bërë për përpjekje, kanë qenë të durueshëm, edhe kanë luftuar për këtë vërtet thot lanahdiyanhum subulana. Thot ne do t'ja mësojmë atyre që të ecin rrugës ton të vërtet wa inna allaha la ma'al muhsinin. Dhe më të vërtet Allahu azza xal është me besimtarët apo me vepërmirët. Lusim Allahun azza xal që këto që u cekën të i fusim në praktik Allah Azza wa Jel në mundësof që shdo disht të ndryshojmë për të mirë si në vetë vetë tona ashtu edhe në familje tona Allah Azza wa Jel në mundësof në këtë rukë në mundësof të vdesim me iman aja dhe më smiri wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Allahu Allah, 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 Allah.